Ai dini se 77% e vdekjeve kirurgjikale vijnë nga infeksionet në plag? Dhe kjo ndodh pasi plagët nuk shërohen siç duhet. Indet fryhen, skuqen dhe nxehen derisa qepi shtrëngohen dhe plaga infektohet. E po këtu s'ka vend për panik, pasi me qepjet tona inteligjente ju do t'jeni më tepër se sa të siguruar. Yes, qepjet inteligjente janë ato çfarë i mungojnë mjekësisë. Pen të veshur me materiale përquese që çojnë sinjale në smartphone, smartwatch dhe në një llojshmëri pajisësh high-tech. Por, çfarë janë këto sinjale? Çdo gjë është si një magji. Elementet përquese japin sinjale në lidhje me plagën drejt në pajisjen high-tech që ne kemi. Jo vetëm që tregon nëse plaga është e infektuar, por tregon në mënyrë specifike çdo problem që nuk shkon me plagën e qepur. I përbërë nga dy sensor të rëndësishëm, ai fizik dhe kimik, të lidhur me kanalet mikrofluidike të vendosur në penjë, të cilat janë bazat e krijimit të AES. Pse AES është hapi i të ardhmes për mjekësinë? Për një kohë të gjatë, penjt normal kanë qëndruar në thelb të njëjta, dhe këto qepi inteligjente janë revolucion për mjekësinë e sotme.